Mi të dashur, vera është koha ideale për të lexuar libra. Paktën kështu e shikojnë disa që nisen në pushime dhe nuk mungon në valixhen e tyre asnjëherë një libër, të paktën një libër. Pikërisht në këtë pjesë të dytë të misionit tonë do të flasim për ca sugjerime për librat e kësaj vere. Do të kemi të ftuar Vasili Katafa, botuese, por para se së pari mirë se na erdhe Vasili Katafa. Mirë se gjeta dhe të faleminderit për ftesën, se na ke ardhur dhe me libra, me sugjerimet e tua. Do të ndjekim tani një material që kanë përgatitur gazetarët tanë dhe do të rikthehemi bisedës sonë. Ndjekim materialin. Pas insertit në studio me Vasili Katafa për të folur pikërisht me botuesën tonë, të dashur mike e emisionit që ka ardhur disa herë, por për mua është hera parë, për të diskutuar për librat e verës dhe jo vetëm, por më shumë do fokusohemi tek vera. Së pari Vasilika, sa lexojnë shqiptarët? Unë mendoj që shqiptarët kanë pas një lloj interesi, por edhe pas viteve 90, ta themi, ta ndajmë në dy periudha kohore për shkak edhe të ngjarjeve historike dhe të ndryshimeve të mëdha në historinë e Shqipërisë, mendoj që ka një impenjim për leximin, nuk është aty ku duhet për mua. Ne nuk shohim të lexohet diku duke pritur një në stacion urbani, po them, ashtu siç e ka bota, apo të ketë në parqe dikë që ta shohësh me një libër në dorë dhe kjo do të jetë një gjendje shumë e bukur, jo për ne botuesit që e kemi librin mbretin e gjithë punës tonë, por edhe për të gjithë njerëzit që librin e din dhe e kanë rëndësinë, e din rëndësinë e librit, por gjithsesi ka do me thënë ka interes për librin, unë e shofa atë në panajire të ndryshme edhe shpresoj që kjo pandemia t'jetë larguar edhe ne botuesit të kemi mundësi të ofrojmë dhe t'i takojmë ata lexuesit edhe gjithë bashkëpunëtorët tonë të librit në panajire të librit, por mendoj që interesi për librin është i vazhdueshëm dhe për posta staj, tashmë ka një interes për librat e mirë. Mendoj që ky interes vjen si nga lexuesi, ashtu edhe nga botuesit. Pra mundohemi të gjithë që të sjellim letërsinë më të mirë bashkohore, por edhe atë klasike, të ardhur ose të ribotuar, sepse duhet të kuptuar që çdo botues ka synimet e veta për të pasur në qartësinë e tij kolana të rëndësishme si të librit klasik, si të librit bashkëkohor, si të librit për fëmijë, e gjitha edhe të gjitha zhanret që vinë pas këtyre kolanave. Mendoj që shqiptarët dinë tani për shkak edhe të domethënë të përballjes me të rinjt, me gjuhët origjinale, din të zgjedhin dhe të përzgjedhin, din dhe të vlerësojnë librin dhe autorin më të mirë. Kjo mendoj është një vlerësim si për punën tonë, por edhe na vë para sfidave të reja në botuesit. Vasilika, në lidhje me stinët, të ndalemi pak tek vera, është më ndryshe vera për nga leximi, a lexojnë më shumë gjatë verës? Shiko, në fakt, ju bukur e keni shkruar librat e verës, por unë gjithmonë jam pak skeptike të them libra stinash, librat e dimrit, pranë pushimeve të dimrit. Mendoj që librat e verës duhet kuptuar ashtu si ju e thatë pak më përpara ose para insertit, e thatë shumë bukur që janë libri që s'duhet të mungojnë në çantën kur ju niseni për një udhtim apo për pushimet e verës. Dhe në këtë kontekst ti themi libra vere, por për mua librat nuk kanë stin, librat janë libra të mirë, libra autor shumë të mirë, përkthyes shumë të mirë, editor të mirë, edhe më pas edhe se është libër vere, çdo lexues duhet të ketë nën kujdes që atë kohë që ta harxhoj duke lexuar një libër, ai të jetë një libër cilësor, një letërsi e mirë. Dhe në këtë rast nuk paramendoj që të jetë një libër i lehtë, shpesh thuhet, po e kisha këtë pyetje në fakt për ta bërë ndoj si pyetje librat e lehtë. E po jo, nuk e perceptoj kështu. Domethënë nuk ka libër të lehtë, mund të jetë një fabulë e cila nuk të mban në atë pesh të madhe emocionale, ashtu si mund të jetë një fabulë fare thjesht, po libri tjetë aq i rëndësishëm dhe autoria të ketë shkruar aq bukur, sa nuk mund t'i thuash libri lehtë. Unë mendoj që letërsia është letërsi e mirë dhe letërsi jo e mirë. Kur është një zhanër, një fikshën i mirë, apo një historik i mirë, apo një zhanër si fikshën apo jo fikshën, të cilët janë libra të cilët nuk janë shkruar mirë. Nuk do t'i kategorizojam në libër të lehtë apo libër
të vështirë. Të vështirë. S'ka libra të vështirë, ka libra të bukur dhe jo të bukur. Sa mendoni ju se i ka larguar tani teknologjia lexuesit nga leximi i librit, shkletimi fizik i librit? Në fakt, Gerta, unë jam e mendimit që sado që teknologjia të avancoj, të gjithë ne, por edhe ju të rinjt, apo të gjithë të rinjt që e përdorin jashtëzakonisht shumë iPad-in, përdorin rrjetet sociale më shumë, kanë mundësira për të shkarkuar një libër e-book, sepse jo të gjithë shqiptarët e kanë këtë mundësi, duhet me e pranu këtë lloj situate. Mendoj që muzikaliteti që t'jep libri në shfletim është një magji që nuk do t'a gjeni asnjëherë, edhe në besoj që libri bashkë me muzikën e shfletimit të faqes të letrës të jep atë magjin edhe të bën mik me personazhin, të bën mik me, do me thënë, ti merë pjesë në atë subjektin e librit, ti mund të qasht edhe mund të lotosh, edhe këto lotët bjen mbi faqen e një libri e cila ngel shënjë ndo njëherë, kurse duhet jo shumë kujdesëm. Mbi tablet nuk ngellet shenjë. Jo vetëm që nuk ngellet shenjë, po e dëmton tabletin. Por hirë të së vërtetës, Basilika, brezi i ri, si kundër jam dhe prind vetë, vëre një munges dëshire për të shkuar drejt librit. Nuk e dia, është më kollaj ta marrësh informacionin në përmjet tabletave. Nuk e di, shumë e vështirë. Dhe unë jam e sigur që ka shumë nga ta që në ndjekin tani, shumë prindër që bashkohen me mua. Unë, po të tregoj historinë time, i bleva Harry Potterin. Më duket i vështirë, një libër i mrekullueshëm. Më ble mua Charlotën, Aventurat e Charlotës, se ajo me sa duket është më karamele, si thonë ndryshe, për t'u absorbuar, edhe të ngeli fëmia 10 vjeç pa lexuar Harry Potterin, që është një klasik, kjo është një fatkeqësi. Dhe e kam unë, ka dhe shumë të tjerë që po na ndjekin tani. Jo, Harry Potteri vërtet, domethënë çdo fëmijë duhet kalojë nëpërmjet leximit të Harry Potterit, sepse fantazia ndikon në fantazin, të hap imagjinatën, ti bëhesh më domethënë një fëmijë e cili don dhe projekton një të ardhmë të bukur për veten tënde. Megjithatë, unë mendoj që leximi i librave tek fëmijët ka një magji tjetër. Dhe me që jemi në këtë diskutim, them që fëmia duhet të lexoj atëherë kur nuk di të lexoj vetë. Dhe nuk e di, të duket pak nonsens fjalia ime, por duhet të lexojnë shumë prindrit për fëmijët, që ai ta ketë librin si pjesë të domosdoshmërisë të tij. Dua të them me këtë. Më thoni sa prindër sot, sigurisht që ka, dhe të më falin të gjithë ata që, do me thënë, e më ojë këtë gjë, apo i përshëndes të gjithë nga zemra ata që e bëjnë këtë ritual, bashkë me kafe në së djeles apo të së shtunës, marrin fëmijët e tyre për dore dhe i drejtojnë librarive. Atyre pak librarive të mira që ka Tirana. Nëse ti do t'a bësh këtë gjë dhe do t'a bësh regullisht, unë asë nuk e diskutoj që ata fëmijë lexojnë. Më thënë, nuk, apo një edukatore e cila përveç kujdesit që do t'ketë për fëmijët, që ti tregoj prallën vetë duke kujtuar se e din edukatoria këtë prallë. Jo, ajo duhet t'ja bëj prezent edhe librin, duhet tregoj edhe ilustrimet e një libri, duhet t'i flasë fëmijëve, duhet t'i marë për dore t'i qoj edhe në një shtëpi botuse, duhet t'i takoj edhe me një shkrimtar. Pra, të lexosh sot, apo të kenë dëshirë fëmijët për t'lexuar, nuk do të thotë që në shkollë të jepet një listë, sepse edhe këtu keq kuptimi për leximin e fëmijëve, mendoj që është të i kaluar. Ti nuk mund t'i thuash një fëmije as 8 vjeçar, as 10 vjeçar, pas 15 vjeçar, që ke një listë librash detyruar për të lexuar, sepse fëmia mendon që ka mbaruar shkollën dhe argëtohet. Dhe në pushime ai do të lexoj çfarë libra të pëlqejnë. Harry Potterin duhet të lexoj. Edhe nëse mësuesja nuk ja ka dhënë, atë duhet të lexoj, sepse ai është libri që të hap imagjinatën edhe të krijon emocione për librat e tjerë. Por mendoj që nëse do të jetë për prindrit e rinj një thirrje dashamirëse nga ana ime, që të kenë kujdes që fëmijën ta mësojnë me libra atëherë kur ai nuk di të shkruajë vetë, atëherë kur ai nëpërmjet ilustrimit tregon prallën, mendoj që do të jetë një lexues shumë i mirë. Unë një fëmijë mjaft të talentuar në lexim,
sa ndonjëherë i takon dhe rastësisht edhe në ambiente publike kur i shef dhe jam shumë emocionuar nga shumë prej tyre kur vinë në panajir, e kapin një libër me dorë dhe thonë, unë Teta Vasilika këtë e kam lexuar, më jep një tjetër. Dhe unë e shoh menjëherë që ai nuk është libër për moshën e vet. Domethënë ai ka ezauruar ato që i takojnë moshës të tij dhe ka kaluar tek një libër tjetër. Pra ka dhe nga këta. Ka dhe ka nga këta fëmijë. Por janë duke Kujdesi, unë mendoj që mos leximi i fëmive, kujdesi duhet ta fillojnë nëna dhe babalarët tek vetja. Sa herë ka parë nënën dhe babain e vet një fëmijë që në komodinën e krevatit të vet ka një libër. Atëherë, duke qenë se gjithmonë ne kemi modelin e parë prindrit, ai do ta bëj edhe do të lexoj, besoj, megjithatë këmbgulja nuk është asnjëherë vonë. Domethënë, nëse vajza juaj është 8 vjeçë, 9 vjeçë, besoj që me këmbguljen tuaj, duke mos ja detyruar si një gjë të vështirë, po duke i ardhur si një dashuri për ta bërë, mendoj që do të jetë patjetër një lexuese e mirë të nesërmes. Ake, vazhdojmë. Kjo epoka e digitalizimit, Vasilika, dhe i leximit të shpejt, fast reading, përmes platformave online, a e ka dëmtuar leximin edhe në stinën e verës? Po, për mua leximi është edhe të lexosh një libër i bukur, domethënë nuk mund ta përjashtoj trendin e kohës. Absolutisht, edhe këtë gjë e shoh edhe te fëmijët e mi. E bëjnë edhe ata të cilët prindrit i kanë botues, ndonjëherë biles vajza ime një moment thotë duhet të botoni këto dhe e lexon edhe në gjutu uaj, domethënë këto janë trende të kohës edhe ne duhet i pranojmë edhe domethënë të mendojmë që bravo që ka të rinj të tillë, fëmijë të tillë, cilët lexojnë edhe librat në origjinal. Kjo është një gjë jashtëzakonisht e mirë. Sigurisht unë jam besnik e librit të printuar, librit të letrës, për çka ai të transmeton, për magjinë që ka. Edhe ajo pjesa që ti do ta mbash në dorë, edhe do ta marrësh nga hoteli tek plazhi, do ta vësh me kujdes nën peshqir, po them kur je në një moment në plazh, është prap një lloj magjie, një lloj kujdesi. Në atë mbështjelljen e bukur, ti sikur mbron ato personazhet e tu, mbron atë mënyrën se si ti komunikon me ta në ato momente, ose mendimin tënd se çfarë autori shkruan dhe si do ta mendoje ti situatën. Mendoj që të lexosh është bukur. Edhe Gerta kam edhe ndoshta, do të them nga pjesa ime e punës, nuk mund të them që un jam lexuese shumë e mirë, sepse un e kam detyrim, por them që të lexosh do të thosh të jetosh edhe më bukur. Mënyra, një lexues mendoj që edhe një situatë të vështirë din ta kaloj edhe më lehtësisht, për shkak se diku ka gjetur një të ngjashëm, do ka gjetur vetë sigurisht, duke marr parasysh që impenjimet e ditës tek ne kanë filluar të rriten dhe janë shumë të mëdha, por leximi duhet të jetë pjesë e ditës tonë. Nëse leximi është pjesë e ditës tonë, ne do të jemi njerëz më të mirë, do të dimë të sillemi më mirë në ambiente sociale, do të kemi edhe respektin e nevojshëm që të jemi qytetar më të mirë. Unë njoh nëpërmjet takimeve me lexues, njoh plot të rinj, të cilët janë të rinj të profesioneve të ndryshme, por leximi ka bërë bashkë dhe njoh shumë klube leximi, të cilat un kam qenë e ftuar shpesh për të folur për një vepër, për të sugjeruar një libër të ri që ne kemi botuar dhe kam parë në sytë e këtyre të rinjve një dashuri të madhe për librin, ashtu si kishin pasur dëshirë të kishin një profesion të mirë, kishin dëshirë të lexonin libra të mirë dhe të kishin një uri të thella për librin. Dua të përmend këtu një klub të bukur leximi që ka Korça, ka Devolli, një klub të mirë leximi, ka Kavaja, një grup jashtëzakonisht të mirë lexuesish, të cilët promovojnë në një ditë të javës apo një ditë të muajit, ftojnë shkrimtar, ftojnë botues, kanë grup moshe janë, shumë tiktok. Janë sigurisht edhe që nga studentët, janë edhe të profesioneve të ndryshme, kanë mbaruar inxhinieri, mjekësi, domethënë janë
të profesioneve të ndryshme që mblidhen rreth një tavoline për të lexuar një libër. Po janë mosha mbi 18 vjeç apo jo? Janë mosha mbi 18, ashtu si nuk përjashtoj shumë klube leximi, të cilat jo vetëm klube, po klube letrare, të cilat kanë edhe shumë gjimnaze, domethënë kudo në Shqipëri ka krijues të rinj, cilët përveç se shkruajnë atë letërsinë e tyre, edhe lexues shumë të mirë. Pra domethënë ndonjëherë dëshira për leximin është e shtrirë, edhe është një dashuri e cila nuk mbaron. Jo, e ke ose ke. Kjo është. Cilat janë ato libra që Vera i do shumë? Domethënë ato libra që apo ka edhe libra që lexohen në çdo stinë pastaj. Juve e thatë çfarë ishit pionere për librat e çdo stinë po. Jo, unë nuk dua t'i ndaj librat, dua t'i ndaj në libra të mirë dhe jo të mirë, edhe letërsinë, edhe kur flitet për fiction apo jo fiction, domethënë ka libra të mirë dhe jo të mirë, nuk ket libra të lehtë. Domethënë nuk e perceptoj këto. Edhe kur letërsia mund të ketë një fabul apo një subjekt të thjesht, mund të jetë shkruar shumë bukur, thash, dhe kjo është një libër i mirë, është një letërsi e mirë. Gjithsesi, këtu duhet të ndaje një target të rëndësishëm, të cilët në ditët e tyre të vitit, kanë një impenjim të madh në punën e tyre, themi mjekët, apo studiues të ndryshëm, apo kërkues në shumë degë të ndryshme të shoqërisë, ata besojnë në stinën e Verës, mund të marrin të lexojnë një roman që është jashtë interesave të tyre të përditshmes. Dhe këto do t'i quaja impenjimet Verës, libra për libra të lexuar, libra Vera. Pra që janë jashtë fushës. Domethënë që janë jashtë fushës të tyre, ti ai mund të lexojë sepse mund të jetë një akademik i shuar, mund të lexojë çdo ditë librin që i duhet apo kërkimin që i duhet, por në atë stinën, në ato dy, apo një muaj që ne pushime, mund të dëshiroj një libër i cili ka dalë së fundmi, apo i ka ngelur së lezuës, pa lezuës nga klasikët e mdhenjë, kështë me ndoj që kjo mund të jetë ai target i cili më bën, apo ka shumë student që gjatë shkollës kanë impenjimet e tyre dhe pa tjetër duhet të meren me studimin për katës, dhe gjatë verës mund të lexojnë një letërsi që ata e dëshërojnë, më thë një roman që ata e pëlqejnë. Rani, të ndajmë pak në kategori për të ndihmuar edhe të gjithë ata që lexojnë për zgjedhjen e librave gjatë pushimeve. Mund t'i ndajmë do të në kategori romancat më të kërkuara për shumë? Po pa tjetër, ka romane shumë të mirë cilët janë, edhe klasikët janë të kërkuar. Ne kemi ribotuar së fund me Zonjën Bovari bashkë me Gjyqin, të Flaubertit, dhe mendoj që ka qënë një nga romanet i cili jo vetëm u të roqë gjatë kohës që ne botuam librin, por vazhdojnë të pëlqehet. Edhe mendoj që klasikët janë në atë trendin e pëlqimeve të dhe të leximeve. Do të përmend një klasik tjetër shumë të rëndësishëm, Roberto Alt, për shembull, Dashuri Shtrigane, është një nga romanet modern, domethënë argentinas, edhe pas botimit të Dashnorëve poshtë Danubit, është një nga romanet shumë bukur që ne kemi botuar, Roberto Alt me Dashuri Shtrigane. Është një libër i cili vërtet të mban ngërthyer dhe ka një interes, megjithëse është romanc, një buri martuar, domethënë braktis familjen e tij, braktis gruan sepse dashurohet pas një vajze të re 15 vjeçare, se si shkon tashmë kjo dashuri, besoj do t'ja lëm lexuesit. Ashtu si do të kisha kënaqësinë të prezantoja tre autore shumë të rëndësishme, mendoj që veprat e tyre janë të vlerësuara në të gjithë botën, edhe kur them në të gjithë botën, do ta filloja me Zeruia Shalef, me romanin Në dhimbje. Në fakt, romani ka një titull Dhimbje, po kjo është një dashuri e cila nuk mbaron. Edhe është një dualizëm midis një gruaje e cila në moshën 17 vjeçare është dashuruar me një djalë, për shkaq që ai mendoi se duhet të largohej, ashtu si u largua nëna nga jeta, duhet të largohej edhe nga e dashura e tij, e braktis dhe më pas ai është mjek dhe ritakohen në një moment shumë të vështirë, por a kjo grua do të zgjedh dashurinë e fortë të saj apo
apo të qenit nën, këtë besoj do e ngacmove shumë bukur audiencën Vasilika. I cili vërtet jam shumë e kënaqur që ka ardhur në Shqip, është nga shkrimtarët më të mëdha sot në Izrael, është i botuar me 26 gjuhë të botës, por përveç kësaj, kritika franceze, cilën unë e vlerësoj, shkruan, është Zonja Bovary me kove nota moderne. E kove moderne, me notat moderne. Pra, Shalev. Shalev është vërtet një romanciere e jashtëzakonshme. Ashtu si mendoj që jo vetëm në Amerikë, por asë edhe vetëm në Angli apo në vëndet si Franca, por ka edhe vëndet të Balkanit apo të Europës lindore, të cilët kanë letërsi të mrekullueshme. Dhe do të përmendja një romanciere jashtëzakonisht të mirë, është Monika Kompanikova me Varka e Pestë, një libër që sa herë unë jam rikthyer disa herë për ta lexuar me mendimin që diçka nuk kuptova. Jo, vërtet unë kam dashur të lexoj sërish poezinë e kësaj shkrimtare. Një shkrimtare është vlerësuar edhe kjo me çmimin femina në Francë, pra francezët japin një çmim për gratë shkrimtare. Është shumë e vlerësuar një vajzë jarka 12 vjeçare, e lindur nga një nën, themi, nga një nën prostitut, por edhe vetë nuk e ka njohur kur baban. Mënyra se si e shikon ajo botën, si shikon njerëzit, reflektimi që ka ndaj njerëzve të mirë, mënyra se si zgjidh problemet e saj, dhe sa bukur ndihmon dy fëmijë të braktisur në stacionin e trenit, është një magji, unë do t'ja u sugjeroja gjithë lexuesve për të kuptuar që shkrimtarët e mëdha lindin kudo. Lindin kudo, dhe ky është një libër që vërtet të mban në ankth edhe ti kupton vërtet magjinë e shkrimit, magjinë e letërsisë. Për mua letërsia është muzika e shpirtit. Bukur. Një tjetër shkrimtare, vërtet shumë e vlerësuar në Amerikë, është Liza Grunwald me Kohë pas kohë, është një roman jashtëzakonisht interesant, një letërsi ndryshe nga ajo që jemi mësuar të lexojmë, është një libër i cili të mban ngërthyer dhe ti nuk kupton deri në fund se ç'do të ndodh me dashurinë e dy të rinjve, vajza që duhet të jetonte dhe duhet kishte ikur nga kjo jetë që në luftën e parë botërore, pas luftës së parë botërore, është gjallë, ndodh për shkak të një, do të thënë ajo rikthehet në jetë kur ndodh një bashkim, do të thënë një rreze drite, gjithë ngjarja zhvillohet në stacionin e trenit të Manhattanit, ende sot dihet që nuk ka mbaruar, thonë, akoma së ndërtuari Manhattani, mbaron stacioni i trenit Manhattanit, mbaron të në 2025-ën për Amerikanët, por vërtet magji atje ku bashkohen të gjitha dhe ndahen të gjitha dashurit, atje ku firmosen të gjitha kontratat e rëndësishme të botës, atje ku njerëzit nuk kanë komësi, por janë thjesht njerëz, sepse nuk vinë me identitet, por vinë me personalitet, atje ndodh magjia dhe vërtet Liza Grunwald është një shkrimtare kontemporane, dhe më thënë, libri ka një vit që ka dalë edhe në Amerikë, është libertejet bashkohër, por gjithës e si unë kam kënajsin të them që është nga letërsit e mira dhe të vlerësuara edhe nga kritika amerikane. Mendoj që kam sjell librat mirë, sigurisht magjinë dhe dashurinë kanë brenda, sepse ndonjëherë më pyesin dhe thonë, leksuesit do e vlerësojnë Vasilika, po unë të falenderoj shumë edhe për efekore, ne do ta mbyllim, por të falenderoj shumë për sugjerimet e tua, vërtet. Ju falenderoj shumë për ftesën. Faleminderit. Miq të dashur, ne do të kalojmë në pjesën e tretë të emisionit vetëm pas publicitetit. Qëndroni me ne, do të vijojmë me jashtë profesionit.